5 persona të ndaluar nga policia e Uleksit në bashkëpunim me njësinë operacioneve speciale të policisë së Kosovës Rosu të dyshuar për krime lufte, mes të cilëve edhe ish udhëheqës të UÇK-s në rajonin e Drenicës, dalin sot përpara gjykatës. Të gjithë akuzohen për krime lufte, arrestime, torturim dhe trajtim shnjërzor në kundërshtim me rregullat e luftës në Kosovë. Mes të dyshuarve për krime lufte është edhe kryetari aktual i komunës së Skënderajt Sami Lushtaku. Personat e tjerë të ndaluar janë Sahit Jashari, Jahir Demaku, Zeqir Demaku dhe Hysni Thaçi, ndërkaq pritet të merret në pyetje edhe ambasadori i Kosovës në Shqipëri Sulejman Selimi. Arrestimet u urdhëruan nga një gjykatës si gjykatës themelore të Mitrovicës dhe ndodhën në kohën e publikimit të një raporti të organizatës Amnesty International, i cili kritikonte autoritetet për dështimin e vazhdueshëm për të ndjekur penalisht krimet e luftës, të cilat dyshohet se janë kryer nga Ushtria Çlirimtare e Kosovës gjatë vitit 1999.